Presidenti Thashi tha se pas zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 6 tetorit, Kosova duhet të formojë shpejt një qeveri të re që do të përballet me sfidat që presin vendin. Por fillimisht do jenë prioritetet e mbrëmshme dhe pastaj do të diskutohet edhe për mundësitë e të kalimit të gjitha pengesave për vazhdimin e dialogut, që të mos jetë pengesë as Kosova e as Serbia. Bisedimet janë pezulluar që nga nëntori vitit të kaluar, kur Kosova u vuri tarifa prej 100% mallrave serbe, në shenjë kundërshtimi ndaj qasjes së Serbisë ndaj shtetësisë së saj. Beogradi kushtëzon rifillimin e bisedimeve me heqjen e tarifave. Presidenti Thashi tha se duhet një debat i brendshëm sa u përket tarifave, në të cilën duhet të përfshihen edhe partitë politike, qeveria, parlamenti dhe shoqëria e Kosovës. Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar në vazhdimsi pezullimin e tarifave, ndërsa Bashkimi Evropian heqin e tyre për të rihapur bisedimet me Serbinë, por qeveria në largim e Kosovës i ka rezistuar kësaj trysnie, duke nxitur shqetësime për cenimin e marrëdhënieve me aleatët e saj. Qeveritë mund të vinë dhe mund të shkojë, por raportet tona me SBA dhe Bashkimin Evropian nuk do të sendohet asnjëherë. Ai beson se emrimi i Zotit Matthew Palmer si i dërguar i posaçëm për Ballkanin Perëndimor është mesazh i qartë se Shtetet e Bashkuara do të jenë aktive në rajon dhe në procesin e bisedimeve Kosovë-Serbi. Zoti Palmer i tha këtë javë zërit të Amerikës se Shtetet e Bashkuara duan një zgjidhje që të jetë në pronësi lokale, që të jetë e shëndrueshme dhe e pranueshme për të dyja palët. Presidenti Thashi tha se vetëm një marrëveshje që çon në njohje të ndërsjellë ka kuptim për popullin e Kosovës. Natyrisht, në kuadër të dialogut dhe negociatave që do të zhvillohen, do të ketë opinione të ndryshme, të cilat unë mendoj se në fund do të rezultojnë me një marrëveshje përfundimtare historike me njohje reciproke. Presidenti Thashi tha se asnjëherë nuk ka qenë në tryezën e bisedimeve mundësia e ndryshimit të kufive, ide që ishin hedhur në verën e vitit të kaluar, si mundësi për të arritur një marrëveshje ndërmjet palëve. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka theksuar se angazhohet për një vënje kufiri ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve, që nënkupton ndarjen e Kosovës, ndërsa presidenti Thashi kishte hedhur idenë për korrigjim kufiri që nënkupton sipas tij bashkimin me Kosovën të luginës së Preshevës, një rajon me shumicë shqiptare në jug të Serbisë. Kur nuk ka qenë tryezë ndryshimi i kufive, integriteti territorial i Republikës së Kosovës është i pacenushëm. Gjithë ata që ka folur për ndryshim të kufive të Kosovës kanë prezentuar një mashtrim për opinionin publik me karakter elektoral. Territori i Kosovës është i paprekshëm, por unë gjithmonë respektoj të drejtën e Preshevës me Medvedhë dhe Bujanovës të bashkangjiten Republikës së Kosovës, pa u cenuar asnjë centimetër e territorit të Republikës së Kosovës. Të gjitha opinionet e tjera janë të gënjeshtra. Vazhdimi i bisedimeve mund të pritet pas zgjedhjeve në Kosovë dhe diplomatët shpresojnë që kjo të ndodhë para se Serbia të hyjë në periudhën e zgjedhjeve që mbahen në pranverën e vitit të ardhshëm. Për zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Iowa.